Është drejt përfundimit rruga e fshatit Gostivisht. Bashkia e Kolonjës vijon punën për sistemimin e rrugëve rurale duke ju aulehtësuar kështu lëvizjen banorëve. Një gjë e tillë bëhet me dije nga Ermal Zylfo, drejtori i drejtorisë së shërbimeve Bashkia Kolonjë, I cili shpreh se punimet e kjo rrugë konsistojnë në sistemimin e kanaleve anësor si dhe zjerimin e çakullimin e rrugës. Gjatësia e rrugës së Gostivishtit është 6 kilometra. Sipas Zylfos, amortizimi I infrastrukturës rrugore ishte kthyer në një problem për banorët e zonës, të cilët e kishin të vështirë lëvizjen në atë rrugë. Sa I përket ndriçimit në këtë fshat, Zylfo shpreh se ka përfunduar përmirësimin e ndriçimit. Ne po punojmë në njësia qendër, në rruga e Gostivishtit, po thua jemi mbi fshat, kemi hapur kanalet anësor, kemi hedhur çaku, po ngjeshet me rrugë edhe pjesa tjetër. Do vjerë dhe me ndryqimin në këtë zonë? Ndryqimin rrugor në fshat në Gostivisht e kemi. Kemi ndryshuar vetëm lamba që janë ndjekur, edhe pjesë linje që është kaputur. Me përfundimin e kësaj rruge, mbyllet investimi bashkisë në rrugët rurale të njësisë qendër. Më pas do të vijojnë me rehabilitimin e rrugëve në Kodras, Taçposh dhe më pas në njësitë të tjera administrative.